Kristel, shko na merr një bukë te dyqani. O ma, mos ja fut kot tani që si jam vesh. Po shko pra se ç'do ham për darkë. Shalla s'më del njëri përpara se jam si zham. Kristel Cërriku? Si që ke katandis, po si që ke bo këshu i herë, ti ke qenë super yll në kohën e gjimnazit, o gos, ke qenë fashion icon. Po jo me se doja me ble pak buk. A ke nevojë për diçka? Po jo me shtëpi bleva buk. Kristel Cërriku? Ti dukesh super yll në Instagram, çfarë të ka gjetë? Po, thjesht, Ti shike si dreq live. Jo më thjesht. Oh, sa e shpifur që i ke. I pas ke flokët meri, kref në herë? O zemra, thjesht i kam pa kref, nuk ka lidhje, si kref parukeri. Oh, shike si qelpsin. Ta sigur e pas kanë lënë gjithë e plan sot më. Kristel? Qa ka ndodhë me ty? Ti ke qenë gjitha e femër, qa e ke lënë veten pas dore fare, ndarë nuk do më thënë më lënë vete kështu. Po jo më kam pas tre mas teje. Mos do ndonjë lek të vogël, pse kam 2000 lek. Kam lek mor burr se bleva buk, gjithë sot e gjetëm. Ti karem. Po një krerë të paktën.